Du bist dich faust. Oi, mai sunt stau. epa, mai sora. Mă răsitep. Nu chem tu epa. Ce se tâmpa? Oi, mai sora, oi, zeimăr, să unii am tot pau, șca că e ba, oi, zeimăr, tu besti că pau. E da unii se tipi e că mă stăie, ce a menu vete. Asta e dot. Șca că a gjeit, oi, zeimăr? Po, ti că e că mă stăie, ce a da unii tu mă e că. Ne se mă kanë thë i pak, po që ta shë i ki kështu krejt, zhilet i bi. Me zhilet i ti e i këzajmëra? Po, me zhilet. Nuk i moj, nuk i. Nuk i me, që shë thojnë bë asaj, me nukëll. Që shë thojnë bë o zotë i ma. Po, me zhilet, ta mërve. Po, jo, i zajmër se daulim për mrena dy ditët, sikur bagrejma, o i zajmër. Nuk i. Pa shkora, unë ishka pas, mos o gjik, ma kuna me të mare vej, sa o gjem. E, o i zëjmër, o që e shka ka ndonë? Ha? Pre se vej, sa o të më shkujta, shë shka ka, se i kume ditë. Halte! O i zëjmër, pse më i më pa malësoren? Ma mirë që si te pa o zëjmër, se me bo me pa, e harron stopin ti. Ja njës të rekaun që. Që shë bëmë malësori e sa... Prit, a di shka, edhe një herë po dalë, prit! Po dalë une, prit!